Homazh për katër ish liceist, libri i profesorit të njohur të matematikës, profesor doktor Aleko Mingës, është promovuar në përmbyllje të aktiviteteve që shoqëruan pranverën frankofone. Sot shkolla mban emrin e dëshmorit dhe mësuesit popullit Traqi Qirindxhi dhe është një ndër shkollat më të mira në Republik, është vlerësuar me shumë tituj në vitet në vazhdim. Seksioni dëgjush ka fituar çmimin Label France Education, akorduar nga Komisioni Ndërministrori Francës si standard cilësie në mësimdhënje. Ka kontributin në një plejade profesorës të shkëlqyer që nga ish liceist qytetar Arsim Dashës në vërtyte qëllime fisnike për të mësuar dhe edukuar mbi 60 breza në vite. Në këtë libër flitet mbi ëndërrimtarin vizionar Raqi Qirindxhi, mbi matematikën si pasioni i fuqishëm i jetës së Kristaq Fundos, mbi një ndër themelvënësit e shkollimit të lartë matematik shqiptar Petro Fundon, si dhe mbi arkitektin e arsimit të lartë matematik në Shqipëri, Petraq Pilikën. E veçanta e këtij libri është që është shkruar me shumë dashuri. Në shkollën Raqi Qirindxhi, trashëgimtarë liceut francez, funksionojnë klasa dëgjueshe shqip-frëngjisht. Diploma e të cilave një dhe është e vlefshme, e barazvleshme, me diplomat e bakaloratit francez në të gjitha universitetet frankofon. Një falenderim i veçantë për kompozitorin Josip Minga, i cili më inkurajoi t'i propozonim profesor Alekos që promovimin e këtij libri ta bënim në pranverën frankofone 2023, që përkon me 25 vjetorin e themelimit të Aliancës Franceze në Korçë. Profesor Petraq Pilika dhe profesor Kristaq Fundo ka qenë profesorët e mi në Universitetin e Tiranës Dega Matematik. Dua të theksoj gjithashtu se krahas tyre një vend veçantë në jetën time dhe të gjithë i studentëve Degës Matematikës ka pasur dhe ka dhe autori i këtij libri, profesor Alekua. Fjalitë e tij ishin një rrjedhshmëri e pashoqe. Shpjegimi i tij ishte i qartë si kristali. Konceptet e vështira të algebrës bëheshin shumë të thjeshta nga shpjegimi i profesor Alekos. Një nga menaqet më të mëdha të tij ishte që kishte pas koleksionin që nga themelimi i Fakultetit Matematikës të gjitha botimeve, ai ishte vetëm matematik, ai mendonte matematika ishte një port për të njohur fushë të tjera të jetës, ishte arti, kultura. Dhe një nga menaqet e tij ishte që pa pritur dikush për neglizhimin e administratës e gjithë këtë koleksion i madh që kishte në dollap në fakultet kishte zhdukur, ishte vjedhur. Edhe u zhduk, që ishte gjithë bortimet historike që kur kriua Fakultet Matematikë, gjithë historiku këti. Dhe ky libër është pikërisht rezultat i këtij meraku atij për të folur për figura që ai mendonte që nuk duhet harrohet. Profesor Aleko është një model i përkushtimit shkencor, metodik, didaktik, jo vetëm i transmetimit të dijeve, por edhe me literaturën e shkruar ashtu si kundër dhe profesorët e detajuan me të gjitha veprat që ai ka shkruar, duke ju shërbyer brezave të studentëve ta. Profesor Aleko është model i rrallë dhe i çmuar për çdo pedagog dhe student që do ta ketë si një busull orientimi nëse do të dojë të ndjekë degën e matematikës. Aktiviteti u mbajt në ambientet e Fakultetit të Shkencave Natyrore dhe Humane në Universitetin e Korçës.